Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Lekat menjes, meket bereket gazotu zul celal. Dëshirovatin dajme ju tre porosi nga imamt e mëdhejt e islamit. Me të cilat porosi duam të spikasim gjërat të cilat duhet të kemi parasysh në kokën tonë, në zemrën tonë dhe në jetën tonë të përditshme. Kujdesi për zemrën dhe lidhja e saj me Allahun subhanahu wa ta'ala, përmendja Allahut me gjuhën tonë dhe kujtimi i vazhdueshëm i tij janë gjëra që neve, përveç që na bëjnë të fuqishëm në besimin tonë, ato na bëjnë të fuqishëm edhe në rezistencën tonë dhe mbrojtjen tonë ka shi sulmeve vazhdueshme që na i bën shejtani mokum. Thot Imam Ibn Qayyim rahimahullah, fa innal qalba idha fasada fasada as-sam'u wal basar. Kur të prishet zemra, atë prishet edhe ndëgjimi, edhe shikimi. Edhe ndëgjon këshia edhe shef këshia. Kur zemrën e kitë të shëndosh, atër ndëgjon Kur'an, lezon Kur'an. Ndëgjon dituri, lezon dituri. Ndëgjon fjallë të mira, lezon gjera të mira, se shef gjera të mira. Nësa jo prishet, atër normalisht, kur mbreti që është zemrë të prishet, edhe organet edhe gjymëtyre tona atër normalisht që prishet. Dhe për këtë shkak imamin një ka imi, rahimahullah ta'ala, thot pastaj, kjo është në Miftahu Daris Saad, në Medarej Salikin, Hakikatu gina al-qalbi ta'alluquhu billahi wahda. Pasuria e zemrës realisht qëndron në faktin kur kjo zemër është e varur tërësisht absolutikisht vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Kurse u hakikatu faqrihi al-madhmum ta'alluquhu bi ghayri. Atë kur të është e lidhur vetëm për Allahun është e pasur. Momentin që fillon të jetë e varur dhe e lidhur për kësa tjera, atëherë mbretron varfëria dhe fukarallëku në atë zemër. Që shikoni, shumë është më rëndësi shpesh herë ta kontrollojmë zemrën tonë. A e kemi të lidhur në të jashtëzakonshme vetëm me Allahun dhe xhelal? A është e varur tërësisht vetëm për Allahun subhanahu wa taala, apo më zvall është e lidhur edhe varur edhe për kësa tjera? Nëse është vetëm për Allahun është e pasur, nëse fillon varët për kërjesëtave atëre është zemër e varëfër. Dhe në për të fundë, thot Imam Abdurrahman ibn Jauzi, u rahimu ta në libët ti e tethkera, thot shto, njeri ju do tjetë vazhdimisht i nënshtruar nga shejtani. Dhe thot, i shtrirë për tokë nga aj, dhe i disa ta përmend Allahun dhe gjelal dhe të lezën pra. Që do thot, përmendja Allahut dhe lezimi Kuranit janë mburoja ma e fort dhe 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 të fuqizimi ma i math që mund të ketë besimtari. Ndë kush e bën dhikrin e sabahut dhe dhikrin e mbramjes, kush e bën dhikrin pas namazeve, kush e bën dhikrin kur hinë shtëpi dhe dertë shtëpis, kush e bën dhikrin kur hitë në makin, kush e bën dhikrin kur dertë në rrug, kush e bën dhikrin kur shkon në qarshi, kush e bën dhikrin e vazhdueshëm, a njëri pa dyshim se e forcon mburojnë e tika që shëjtonit. Dhe aj që lezon vazhdimisht Kur'an, mëngjes, në drekë, mbrëmje, sabah, në akşam, ai që vazhdimisht lexon Kur'an, atëherë ai është i fortë ka shejtani. Pa këto porosi të këtyre kolozëve deshte të ndojë me ju që t'i japim rëndësinë e duhur zemrës, ta kemi të shëndosh atë, ta kemi të pasur atë, dhe pastaj të mbrojmë edhe gjymtyrët edhe organet tona dhe normalisht pastaj të angazhojmë veten duke përmend Allahun me subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Dhe duke lexuar Kur'an, shto edhe jemi të fort, edhe jemi të pasur, edhe jemi të shëndosh. Allahu na vështirë. Zoti shpëtoj. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.